marrë dikush me m'nimue, bre? A mundet dikush me m'nimue, bre? Hoxhë, unë të nimoj. A, faleminderit ka ke A dali mirë. mujte, a u lodhe, Ja, ja. qysh kalove? Mirë, mirë. Hoxhë, për kun ke votu? Atyne tjerëve ja ku Hoxhë, qa pan ka? A, Thash hoxhë, qa pan ka, qa pan ka? Je, nuk po nej, n'penzion jam. Hoxhë, po të vet për shka ke ardhë? Me autobus. A pe kupton, a? Po, po, e, kupton, mirë. Po, po. Doktor, Urdhno. e që kjo vi, shka është? Këtu fëmija kam prej, s'o kurgjo kjo. S'o kurgjo. Po, po, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt. S'ka nevojë, ne, s'ka nevojë. Mirë, mirë. A, muj me fillu, po? Po çka? Po, lirisht, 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 lirisht. Ha, hajde tjetri kush është me rend, hajde urdhëni. Hoxhë, veç pak se ai ngutet se ja zojnë venin, ha? Oh, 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 doktor, kryeministri, bashka me mu. Hajde, kryeministër, a mujte, a vlove? A mujte si je, ulu, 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 ulu. Ët, po, sa qukin e hajrë, kryeministër. Për haj koft. Koft hajrë. Çka e po ankon, ku po të dhem kështu? Në ta na unt. Po, a? Mas shumë ti po më therë që tu nër qeveri. Ha, po, a? A, Në rova, qeveri. fryma mu do. Edhe begjet i ke dje këtu. Po, çka- Pacolli. Çka ke, çka po ankoj ke? Pidhim ke bashkë në presidencë, që këtu? A po kupton? Ma ka marrë menja. Po, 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 s'ka problem. I kalon, i kalon, i kalon, i kalon. Po, po, nuk ka kryeministër se aja gjykata kushtetuta, a din? E kish harru pak një dritare qelë. E kish rrok era pak pacollin, aty kështu. I ka përcen. Qeveria ime dhe unë personalisht si kryeministër i Republikës së Kosovës kam potencuar dhe prap potencoj se kohëve të fundit ka presidenca po merr shumë ftoft, bile po tuta se pe lën derën çel edhe Jahjaga O, e kush? fryhet merr dhijet bëhet kaçan. Pasha, zotë më kryeministër, që si rrini gati, ngrihet. Ngrihet. Hajde, kryeministër, çu veç pak në kom? Po, po, në. Shplo pak barkin, të lutem. Po, mor jam i hapur, jam transparent për të gjithë. Shplo barkin, shplo barkin. Heke këmishën pak, s'ka problem, urnoni. Qashtu? Kryeministër, potencoe thellë, thellë. Ma thellë, ma thellë, ma thellë, ma thellë. Ma e veç pak, e, tash të kështu. E ka një problem, e ka një ngërc politik, i cili shkaktohet zakonisht nga opozita. Urno. O, ta lëshoj frymën se marova. Shuar, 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 shuar. Liro, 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 liro. Ulu, ulu, ulu. Ulu, kryeministër. A po më vesh? Kryeministër, nuk ki problem, e ki një farë ngërci politik që shkaktohet zakonisht nga opozita, mirë po ka pak dhimbje, po kalon me kalimin e kohës. Dalin këto farë gjanash edhe s'ka problem. Nuk ka problem. Kryeministër, kështu, Urno. a po ki problem me dal jashtë? Jo, më... Nuk kam problem me dal jashtë, se kam pasaport diplomatike, çfarë problemi ka? Po, jo, ne, unë menova kështu në... Ah, ja, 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 Nuk ja, ka ja, problem, ja, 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 ja. Po ti qes të hap, ashtu? Dë, të fare? Rumullak, rumullak, po. Doktor, Ha? a pja shkruan edhe dëqira, a pja qesim? Jo, pja shkrujmë një agregat, Allah i lezoni mos në jetë. E merr qëto, nuk i problem, Sa duhet, doktor? që me atë djalin, që me atë djalin. Sa duhet? Si që, kryeministër, a din që këtu 25 kokra ti ka qitë drejt kë doktori, une po t'jeki pak diçka, kështu që 25 euro komplet. Po, mërë. A, Nashta i ki, po? Po, po, duhet mi pas. I qa Zoti, i qa Bruxelli, i qa Bashkimi Europian. Djale mirë, nuk pas në kësaj radhe tima. Oh. Por ti qës për memlin. E, me s'mi pru memli, shka po? Ja u vjen Bedri Hamza me rritje. Po, a, po, po. Do, ku hajde tjetri, kush u mere? Veç pak hoxhë se më i ri jam. Urdhno, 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 ulu, ulu, ulu. Kusha një lëda, ja, që Jo, fort jo, çka ki, ku po të them? Po, vallaj kusha kur qërse. Jo, a? Jo, tyve. E, na, qun kom, kurse në mas pari, duhet me të kontrollu ty, Po, veç pak. Ja, kush kur që me vete s'ka vënë, thot jam. O, qy që jo, kështu me veti, po, më të kontrollu, unë që, unë që ka dal. Ti tho që po të them, kryt po të them, a? Kryt kush, trupi, në të në unë të kërqyrs jam. Po, shplohe barkin pak, shplohe. E pse borgin o kush? A, va, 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 a, doktor, S'ka kjo këtu? Qa më këto kjo? Valloj kush po të kallzoj drejt. Dje jam rrej me një 30 vetë. A e rrej, ha? O, kush je rrej, po s'do se kam. Po shihet, po shihet, mirë, mirë, je, po shihet. Jo, jam rëzu të ikë. Baba, po shihet, po shihet. Kush? Nuk e morë. Shka, barki të thotë s'ke? Nuk e morë dhe kush me baj gore me s'bani, po kam tjetër dert. Urno, urno, urno. Kush a pitu të shti gripi derrave, që vi thonë? Po çfarë gripi nuk të bjen ty gripi derrave. Shkencërisht nuk e rrok. Po thu, Nuk e rrok bre burr. Nuk e rrok. E në çka bazohesh ti kush ti se rrok? Shkenca po e thotë që nuk të bjen ty gripi derrav, nuk të bjen. Po pse kush se m'bjen? Se nuk i bjen kualve gripi derrav. E s'ka ku? Ka grip derrav këtu. E, tash, qyre, ty kryt po të dhënë... Hape gojën, hape gojën. Doktor, Ha, veç pak. Nervoz ja. Fort nervoz jam. Mshele gojën. Hape gojën. Hape gojën. Po ka dalë kusha me hopa me mshel, tash se si më ka marrë vesh se çka ka bërë. Hape gojën pak. Ha, ha, ha. Ah, pas ka hongër një varg hudra, po mshele gojën. Mshele gojën. O, Hape si, gojën pak. si hava kush hudra të në. Pa hongër hudër era kep zjema peshe. Ah, pak, pak. E, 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 unë të propozoj ti urgjentisht djalë mi me ndru kryt. Ndro kryt. Ha? Ndro kryt. Që në kohë më kush se s'jem të një mirë ullën, apo merr vesh. Ky djali ka halucinacione, të cilat zakonisht shkaktohen nga shumë faktorë. Po. Unë i jap një terapi që ta përdorë kjo dhe besoj që ka me kalu me kalimin e kohës. A je pajtimit? Ka dalë kush se je kam apshtjell. Pse? Unë e kush, edhe në mjekësi ka qa beg i mirë kom ditë. E di. Po pesi jem pak pa qef, tash më kanë hu pak. E qëto nacionet, Çka? s'po di çka jam në kush. Tu janë, tu janë vaqja zezë, janë këtu vinë, zakonisht tu vinë pe shumë faktorë, po të kalojnë, ti mos i gale, qëre. E pekojt vinë, Tu kush e vinë, bjen pe komoranit vinë vetë, po shkaktohen vetë! Ka dalë o kush me se skat. Mos me skat se po më se me tjerë, ma ka risa. I ki do hapa, kështu po të po t'i shkruj, i merr këta hapa, i blen edhe i përdor dy herë në ditë, po t'i shkruaj do injeksione që të që. Edhe këtë djalë. Hapat, kur kam i përdor ky herët apo vonë qysh? Hapat i përdor vonë ky, jo, vonë po herët i përdor, me mëngjes shumë herët, a mund çohesh herët shumë? Kush a e qohet në pesë, sa bojt për gjallë dhe kush. Se në pesë, çka po lyp në pesë, më çu e gëzon. Vetë qona kush, jo po i një dhe të ardurve, rap, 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 ti i grus, grus, të në shtatë, ta, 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 e the, e the. Pasha kush. I përdor këta hapa me shumë kujdes, unë të lutem ma shpejt, i merri hapat, mos harro. Edhe injeksionet që tha, doktor injeksionet në krah djathtë, apo? Po, po, e, a di ku janë hapat? Ku mi gjetë o kush hapat, që di Pazar tjerën, barnatore i merr. Ani me spiskat o kush se me Het, shveta. het, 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 shpejt. Me spiskat. Kush më falë edhe jarë se jam trullov pasha të sensi Jo, pati. ti qashtu ishe. E, hapat, Po, në krah i merr, po dhe? injeksionet në krah. Leksionet, po. Kur ti në barnatore që është me aly, për krah djathtë, për krah shmajt. Ti, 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 Hajde, hajde, hajde. Alo! Jo, fort. Jo, s'di, alo, alo. Ajni mirë. Ulës tu, ka dale, mos e kot, ka dale, hec, mos i Mo gale. ka dole se shpejt s'mëj valla. Ka dale, Hajde, ulu. hec, mos tanin, hec, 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 hec.